E tu ești ca o masale. Opresh muzica, adi, dar se dur muzican să dea ta hadresi, opresh. Shka u ba muzica. Opresh. Da, spakoas, mi ești tërme ndesh. A, pa, spa. Paul, me që tërme. Paul, me, a, këto të trok muzica, 29 vjetë bekin i kong. A. Pa, shumë të dea, 2 dit nuk bësët grithet. E, pa, shka pa grithet, a? Pa, shka pa grithet. Pa, mija, bref, mija me cucëla, me dishka. A, pa, a, këtë njerë trok, adi ma të ndionin të. 20 vjetë konga ka po, ka njerë ju ka rulla, di shëriti, vishak i bo me kërk, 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 shërët ka kërk. A, me zotë shërët, e s'pas mënohet kush. A? Me zotë shërëtit, më s'mënohet kush. Vesh Mahmuti. E ja, ka të mire, ta me si shkurte se ka. A, pa, pa, ku është tirë ka orë dhe, Ferizo? A? Qa, në ta rosë që plotë ka zërë. O, Feriz. E dhone dhe, ka me ka të rrisë, beli valla, shumë ku e shtirë orë. Po valloj, valloj shumë ku e shtirë ka orë dhe... Shumë, shumë me shi pa bjen, a peshe? Po bre, shi pa bjen, shi pa bjen, ku e shtirë? Pa shi me shi ngo të dashuris, ma kujton, Ferizi në qati, a kujton? O, t'lut në bjere, ma su në lëshi, ma kujton, sa lihi në ushtri. Mire ka të mu e gili këtë konë. A, më fuku, mire ka kënu gili qëtë kongë. S'ma mërë menje se ka kënu gili këtë kongë. E për kënë jeti që ka kënu e? Unë jam nërmje gentës e dhe rives. Po a? A muj me përdoj gjakerit. Po me qështë mërë vështë ta bije. A, gjakerit. Po me qështë mërë përdoj gjakerit. A, dhe gjakerit. A, pa, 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 pa. Tani, të pikible. Ha, përdore gjakerin. E qështë me përdoj gjakerin? Unë të shtym, unë të shtym përdore. Qështu e përdore, ha? E ku me shku me ta? Më brek djeli të se të rrethi këthëm. Ka me më në përdore? E ku me shku me gjakerin? O, shka, për, a tha me përdoj shka përdore ka dhuz. Hajde, pa, pa, hajde, kost. A vdojt ba qapër. Da vesh pa kom, da vesh pa kom. Më se më në naimi, më se më në naimi. Ko, Feril! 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 Edhe i hero! Vu qa pëshon? Vu qa pëshon? Vu qa pëshon? O, Feril, qa pëshon, Feril? Po, valoj, e salin 68 një herë këm poni qësi? A! Mo, kur hisë edhe omër një herë në qësi. Dhe të ka po nëmërin e komës? A! Nëmërin e komës? Pi komëve, shka i e pëtë? Mirë, pëthet. A! O... Feriz, më është mja qëllu kusha që kja që toka më të falë. Valla, bëllë mirë për më falëshe. E! Bëllë mirë për më falëshe! E, më është mja qëllu kusha. A, kur të koniri fatë mja qëllu me mo... Afrë mu qiqi! E! Afrë mu qiqi! Ja, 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 ja. Ja? Ashtë ma gotë, si në stëtë mu qiqi, më salë batritik. Ja, ja, për mu qiqve nuk ka se une i një ata me roj. E! Për mu qiqve nuk ka se i një ata si fora kuqe. Qa ka boli fora? Qik, valohi. O, kur me mështë të bojeli? Në prantëm. Uaj, nuk ta shë një fora qik, po të thash... Lekrejt, lekrejt, hajt. Ja, shpello se beli vëlla këka shumë e mirë. E mirë, vëlla. Shumë. Feriz! Ha? E gjeta! U, Feriz, ku shko ka kjo? E gjeta! Feriz, shkone tune! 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 Dhe një të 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 një. Ti meritëm veç vazhdo, qashtu duhet, duhet. Hej, zemër mosu nalë, veç si shkone të tëne. Shkone të tëne, jo, shkone të tëne. Po e kjo, këtë shkone të tëne të tëne. Po e kjo, këtë shkone të tëne. Okej. Deri shtar që këni shku në të ndu mi u vetë një pytje. A? Po se du me të vetë një pytje, me të bo një drejtë. A bon me të bo një pytje. A bon me të bojt pytje, po tëra. Po mërë, bama, hajtë bama. Jam shumë e interesume me ditë. A po më të gjënë? Hajtë po. Doar smatë që shikin i bo këty në herë. A? Kja? Doar smatë, doar smën. Qysh e kini organizu, qysh e kini bo këty në herë? Qfar atmosfere ka pas doar smën? Po se doar smën, qysh e kini bo këty në herë? Kush? Që kush? Në shakijani, ti! Ka doar se pari. Po, pa të kanë zërë. Gjetë, ato të më të thonë për të jetën. Me që të ferizin, gjithë mërë i nga qunë sa pa. Në 65. Shtati nga qunë. Shtati, shtati nga qunë. I nga shku për me thirë ma halën. Qa është... I nga shku këna trokit e për dirë, për dirë kërë zotë i shpisë të ke. Qka ka tre, ferizi ja këthejke. Qka ka me poshku me mu e salihin si e. Ha? E salihin ja këthejke tani. Salihin ja këthejke tani. Kujna më ja ku pëthi? Ho, hamë hëngër, mi hria pëjap mikrofon fëtyres. O, pëthëm ti i theshe tani. Kallë zë brakë që ka të veti për...
A peta që është dërgjën ma hall tjetër për me thirë. Shkaj shumë gjithë dhe djesë, atë që kena bakur, farë dalimi. Kena thirë edhe 30 vjetër. Shkaj shumë të dera, dirë kësë do të shpisë, thëjke, ja bajsha, unë ja bajsha. E, ja ne dashë, me ja, u sali i pëtë për të dera, që ferizi i pëtë për të pak ma nina. A i kena thonë që shumë? Valoj. E, që shtë kena thirë, ditë e natë deku janë ratu pona. Po, bini e jetu pona. Hmm? Po thëmë bini ju të pona. E pëse me ratu? Me rati ljo të notën. E që ka të bëtë të notën ata? Jenë re. E për kërë jenë re? Policia vëllohin, drëmë notës. Jenë re me për aty në për i zëtëm të pona? A, policia së përrekan Maradon, për përrekan të pona. E pëse përrejnë të pona? Oha, e more sali, këtë në herë konë shuhret. A, belu në konë. Po, vëllë, ata është në konë mo asë shuhret, ta është konë vërshkinë të dërjuvë. A, po, pasu, që a, ku e mirë kënë atëherë? Për shka pa thu? Oha... Feris, për para. Feris, edhe për mas? A? Edhe për mas për thu? Feris, për veti për para, spotet, shumë jenë kotë mira. Papa, që nuk e konë spotet e mira këtë në herë? Jenë kohë barë dhe zi, jenë kohë... Muzika tash u shtrajtue, Sali! A? Muzika është e shtrajt tash! Po, valoj, u shtrajtue, shuaj kopil jeme, ideal jeme, kështë bjerë një magnet të fund 120 euro. Kuj mur porët? A? Porët, kuj mur? Porët e tomlit. A? Shuaj kështë bjerë 120 euro. Po, më pelqej shumë, që pele gjej ke bluetoothin, pele gjej ke gazetat, bile tha do të me instaluat dhe drivera si sa... Kajti le gjenë. Që? E kështë edhe bluetoothin. A, ka kam i shumë. O, Sali, nuk thash për asi kasefonat dreqit, për thash u shtrajtu muzika së të shtrajt. Këty në hesh prej sa goshe ka bu me 5 euro një spët. A përsheset zonë atë korrejt? Ku në zonë të rejt? Qëtën Prishtin. Qënë Prishtin. Po, që në zonë që thash? A te nuk ka po 5 euro. Po, nej, se të bon ka morë për qa kohë. Tash për me bo genta, ryva, Adelina, një spët i dunë 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 6 euro. Për shka tu? Për shpët dhe se dur ma tora, sa ne, ty në shpresa bosh i dhe shpas marë. Dy marë kush ku dhe mbështëre e ka gjithë një pavë i Gjerenike. Gjerenike? Gjerenike dhe? A që i ka vijë, a që i ka vijë është një dekë qështu, që ato e ka shti kryët fillim, zhvillim, barim e ka kështë poshtë. E që bajtë këna dekë aja? Po, këna e këtë spotin, ata që e bëgjen ta spotin, so aeroploni, so vjelina, so matori, so kerri t'u kolë, thua t'u ka lufta dytë pëtrore. Që shto të gjitha? Të e? Bele valla, për por alë ko shumë mirë, ka posë regullë për por. Qështë ka posë regullë? Kajtë sërë t'jenë shkundan. Kuro vetë ke i zotë i shpisë tjetër, kërë kësë fëjte. E ta është kanë ndryshu të janë. Peshën rejët e mija gjdo sabat quen për shkëri të daktori. Edhe unë i pishën të daktori rejët e tua. E për thamë pëse për shkën, për të du me këqyra kanë gjolla qikë. A për para Feris, ku i këmë thonë gru së teme, djallë ki me bërë djallë e bëjke Feris! Për që ashtu e si e konë me morë, i këtonë djallë bëje dhe ja ki takturën 3-15... I ka orë morë e kurës ma të shumë. Qashtu e? E ta? Për ta? A i ke po të mena të sotit? Kërka? Kërka, në qitatri të sotit. E veshin ma i të në zhego, kola, o përshkej në bazen, o përshkej atje. A qëre nga që këna prashi, qëre? Kur se këna një zhego, në sybe, në këna ka një aspolla, heq. Këra puni, jo, po. Oge! A? Oge! Po, hajde! Po, buka! A? Hajde me ongë! Hajde qikam, hajde! Sali qikam, e se ke po ati qikën. Qile e ti? Qito? A ke nërejt qito? Po e këm nërejt që shpara 2 ditë, a shkoj me hongër ka shot buk? Ku me hongër? Mosh petam bre. Qa ka qëllu buk e kërë pezamër edhe televizor? A? Po qa po vjen me hongër buk një ka shot qi ka erme në thirë? Më hupi që tash. O, kena buk për goti e hajdi me hongër. E rrë në hongër që tash pari. Nejma po vjen edhe ju. E neve ashme në thira. Po për hajde riva, riva po vjen. Mas emisionit unë e vi. Mas emisionit vi. Mas emisionit hoa, kena ka në blak më lojtë jenë ta. Mas emisionit asë të pilë të. O, po përta s'kena bu. Ha? S'kena bu përta. Hajte, hajte që këta janë me bukt vetë. Hajte, hajte me bukt. Hajte.